Topia e buzëqeshjeve, Dini Dent, një hap tutje në teknologjin e fundit dentare, ngjitje e dhëmbëve me zirkon e Max Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve, rentgen digital 3D. Implantologi, mbjellje e dhëmbëve, një ambient modern me 7 sala të reja, këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist, klinika dentare Dini Dent. Se? Eka, shëta, i shala nuk më ka rry, se më pas rry. Merë një vetë. Se që vetë? I ha dresh i vinë bashkë kur zdohet. I ha dresh i vinë ato mes. I shala zdel dhe e se ta kryone se bane dul, e ha dresh. Shurla prehet 2000 kg të rak. Nuk ka derë për atë pun. 3 hatë ditë zbasa bibi jemi mi hangër mish. Nuk ka dert për atë punë. O, baca bibë në roka pak se diri gjesë ki pas as me speca me një borkin. Qërë, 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 shehe. Ma kush si goca. Ja kam do copa copa, ja kam hek pjashtit, ja kam bo. I shola ta shbile me shta është i knashu. Shto e shikni, në? Me ja do për mu. Shto e shikni, më shef. Moshnit po ja vjedhe, shazet. Ha? Në ashtë ta se din ku... Moshnit... O, baca bim! A vlodhe mërë? Se, shka pungon. A? Po të njekin qenta? Ja mërë s'kesh të ngonë, deshta moshnit. Deshta marrë me dvet, a i hani moshnit, baca bim, ja dojmë i tret. Ha? I hona edhe kuklat edhe... Po janë të të zez, a? Lejti këtu, kësha i mosh fri, më t'i gjonë. Një bëk, një mikilë, si në gjendhe me bogoti për një Po thasht ta krytës, këto nuk i hani ju, a? I hona, që si hona, dhej, me si prej këtë. Nalë të këshyru shak e bo? Lije, lije, ndo këtë vishku këtë ngu, ani, këni, të këtirë thanë të më thë bo. Jo, pa shazote, po nuk këtëm prej thika, thash bim alymin, nuk pa prune. U dosh në orë me tuat ti. A? Me tuat të dosh në orë. Vjamin e ki, vjamin, që ku e ki vjamin, baca bim? Ani, ma pas këdo, a? Ta kam do, kjo është e barket, o pak ma hold, e din mas. E lije, di, se kam së sefte që i mirëna me gjohë, që i prej gjohë. Vjamin e ki shtu, shtu i kjo komt, ta si? Shtu merri, a? Merri shtu. Një merri, merri. Po e marrë edhe këtu edhe mishën e marrë. Aha. Shtu i kitë ruzë, e kam do, e kam thuj, e kam prej me... Anë, bravo. Me brosë e preva. Halat këtu. E kam do, vishë, mi lonë. Në të këshyri mishën. Mi do matë. E kjo rrype, rrype, kej. Ka, ka, shka ke bo? Ha? A të tarpe ma të hulla. Qësh ma të hulla, rrype më që? Dhe da minë e tha, banë ma rrype. Një më shka Po kur tjeret kjo, pas ka me marrë e jërë? Pa shra zote për dy ditë që kjo tjeret marrë burë, si bashkë kohët me hangër, si ta vish me e krypë dy herë. Hini edhe një herë. Ha? Edhe një herë hini. Ma bënë rypa të hullë. Në të këshqitë sotë. Po baca bibë, që kjo, ngëmë, vish e shënë damë, pa shra zote, nuk të bajnë rypë e sa dushë. Pa të mësi të manë rishë falë. 20 herë t'i këmë unë. Po 14 t'i ka lypë ka sopët, me pakon pa e A thami, vi që mi jep një zëtërë, e në mashin, që shtilë dy oja pëshe, për para kur prej shë t'i gjo, unë vi qarë shamar shajerë. Jo, ma pasha zotë të kam dojë gjysën të nëherë. Jukur, jukur, me si raj halkim, me në dhini zime që ma halkim. Basa bibi, që këtë ndam, unë mujmë, sa dush mujmë me asi, me cëptu, vish pasha zotë... Me cëptu, me t'hëllu. Me t'hëllu, vish pasha zotë në djeget këtë shkën pështë, po t'kallëzoj. Se këtë kur tjeret, këtë vjen e hinë pak. Ja, deranin t'i pa më vish ski. Adin? Qëta, kemi... Kur t'ki ishte, t'ash ka me dhe. Që kjo është rrype, rrype për mu t'jerë, batë se bërë. Po, shë di unë. Kjo është, ka pak edhe me ashtë, e kishtë t'jina. Po, ishte, po. Thash, adi mërë në e gullash, në e mishelok, në e kësisë. Ha, pun për mu, në ha, thot, në shta. Pun për mu, pun për mu. E, ani, shto e ki... Ishi me Martina, hot, me bu, ka pa bu. Pa i mi pas rrenet se kur t'i batë se bibe hanë thot, pa bu. E, qashtë. A unë e jo, pa ta Këto janë copa copa, më thate da mine, thabë mi botha për tepsin, tha kam qëtë. Mojë e pas kelon. Jo ma i copë mish kjus. Ja, ja. Një ka shur, a? Jo, për të mojo. Ja, ja. I hinë komplet edhe një herë, ka një herë i donë për gjysë. Për gullash me bo, a? Jo, për gullash. Që copë, vishë edhe një herë i donë për gjysë.
Basta bim këto janë 30 kila mesh, më tash mos. Ko e la plonçin. A? Plonçin. Plonçin e kam gjujt, më shysh. Pse ke gjujt? Eran këtu, a? Çysh e ke gjujt? Plonçin. Pse me gjujt, me përbuz plonçin. Se po shka ki plonçin. A deshte me ta rujt plonçin, nuk më thamë roma plonçin, o basta bim. A dhe mora sfarë mi që marrohet pi plonçit, o parsnjak. A din. O basta bim pi plonçit marrohet je me ke kurski kur je fukaro, ti në herë ke na rujt. Tash ti, nim, a? Se ti kemi tash këtu 2 euro, as 2 euro falë si ki në gjep. Ta shta aftë ty, që pas kemi e të patër. Ta shë ishë pa kur gjo. Që ta e ishë në i merë, edhe u kërimë habit. Jo ma e dojmë përgjys. Shtu i ki basabim i mata janë 30 kila. U pagui? Ti doj përgjys. Ku ke pokështu ti? Po pas termë basabim. Pas termën e në kena hongër më katon, pas termën e të në herë, lje mo me vla. Po ti të fu para 30 vjetë. Po, pranë. 2023 një. Po vlasni lo, kjo është njejtë, si 30 vjetë, si 100 vjetë, nona ta ka bo, vlovit s'ki ku me shumë. A, sa mirë për dojë. Lime. Ta hongë shumë. Ja ma gjusë në të ma. Këtë fesha me një farë vokës që është sni, shëhit. Qa për pje këllë. Qta e kam do për veti? Që është tonë i cëptum kajtë edhe kjo që? Ma të kjeqin për veti për kjo. Hec dhe belum. Po s'po di, ta shumë dush. Neka po. Ama mua ta tjetrën? E ani, ani bon, lema qëto mu 12 kila, qëto janë 30. Po, ani qëto merë? A, qëto, a, qëto? Hit, as një unë. As 20 euro mësë mështis t'ja. Ta hongër dreshin barki, jorabe. Nuk kur t'i kish rranë. Mosë mre shumë e hongër, jorabe. Ani, bëtë. Qëto i ki, bëtë sabib, mush një të zeza. Ti kam zemrën, e kam prej, bëtë sabib, qërë, e kam prej, e kam kullu gjokin krejt. Këto janë mushnit e bordha. Që ku janë mushnit? Që ku i ki këtu? E di sojë për... A? Qërë, krejt i kam do, qërë. Me kokla, me tamëth, me krejt i ki, a? Krejt i ki do me copa, copa, krejt. Shka ta si? Nuk ka si tash. Tash onë e krejt, a? Ndash me ta kryp, me ta kryp, a se a kryp, dhe da minis, e fa. Kam shefa veta. Ja pa fshorin. Faleminderit shumë. Po vjen me mua ti diku. A? Temper, lëva më se pra këto. A se të madhona? Si po ti thik, po të bëj mazi se pas termën, po dolla. Mish po ti aty, te për buzë. Tash më pas shumë prej mo tani. Shënë këtu. Kapi, është atë lpi kapa. Unë vetë sabim se pi sa bëhet, pi gjosh vetë sa bëhet. Edhe do vjen, merr ta drej çurbën, di çu sta bën. A, knoç. A ne likur na mat, likur. Ha? Likurën punë. Ha? Po. Më po fal, a? Ja çuam pazor shit më 8 euro më kthen. Qysh me ta marrë lëkurë me shkuun me shqit në bazar për ty, o? Po, po, e një me trungët, ku më ke lonë? Qëto mërë e ki krejt, a i të njishka i të full. Ta, a i të bëhaj gare, a po shra zotë. Po, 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 le, le, që ku i ki? Qërë? Që? Që, bacabib? Që, ku i ki? Moshnit, që trungët? Që? Që? Po, mos, o, bacabib, a i të kujtëm se ti kam vjedhë trungët të vishita? Vjedhë ti hajni. Ti hajnë! Ju haram të kuf, jorabe. Parsnjak! Ju haram të kuf, jorabe, mos të më rinjë se hanë shmas. Më përzëren. Pse? Kom pak punë të një fardusti. Po më vishë deshta mi lo, më se pak... Loj dur, shko të shpia ju të loj, mes më hargjohin edhe foksin. Shko loj, vesh një për tisha treja, me bimve i kre me shku. Mesëm hyp, me bimve me tisha të palome. Jo më jo, të asyën, ani pra, 5 dakika në kthejnë ashtu. Am paguhet marr me ty, a veç marr që është me të moshë shkish? 50 euro, sa hotin e kipa më stanin. Ndash marr me të shëtit pak me të qitë në përzëren. Se s'marr heq, unë shkoj vetë. Ane, ane. Ane, ane veç 5 dakika, veç për shkoj dhejt e shpila pi loj durë, bëtë sabib. Ma të këmpar qëtë, ma të këmpar qëtë me barë të të tani. Në qysh në plokë, se në tani a ka të shëtë në lorë. Nuk vanon e veç të këtë erin prezren, jam të shku e kalëzëja atënë. Hajtë se nuk vanon, me pasën bib jam. Shkëm e dikosh të drita, Allah hile, mos me leni drita dhe se... Vesh hargjim. Kam shqit edhe levant. Edhe mos, op të bib. Që mërë kalon mishin për jashtë, apo dole i dreshtë. Ku me ditë o përla me dadën e minë, me se... Thuj ma dikujna me të... Asha zote e kalon mishin jashtë krejt. Ha? Ashtan se e kam bo njetë... Me a vjedhë, shtan pe vjedhë, ma... Ha? Ma se... Sko pa po, shra zote pe vjedhë, se s'di gjon për atë punë, ty pe ti gjon për atë punë. Manike! Merë është ta mesh, oj manike, merë është ta mesh më shefe. E, mërë martin, synë në fukara se ki. Këte ke që s'peshë. Ashtu kështu po ta mjë edhe unë, po që o mësu haram.
Se do halal, veç haram me hongër. Kaka. Kaka. Syni fukarof, shtu. Hajt, hajt, më shefe. Më shefe se zdi gjon, ty be di gjon e për atë pun, hajt. Ej, zot ba ma halal, se. Me gjithë se ja kam ba munin, marë, sesu. Zdi gjon me për atë pun, 300 kg mish. Lëp, sabib! Tash kishe skandodh, kur gjon, kishe krejt mija. Be, sabib! Oj, da, da, oj, sabib, a vlodhe me. Që shenë të pakësit. Që shenë pakësit. Kjo, që shto ku hinë mërë burosh kjetën? Hada, e bonë e gotë. Pa, pa, që veshë. Që me li vonë të me krejtë pasë. Hajt. Fujë mi njësa dikujnë të tashet mishin mrejnë. Pa, i mirë mishin. Hada, po. Ka dalë mirë, pa sabib ki mu da i knashëm. Ha? Edhe i ri i shkon. Po, vala, halal i shkon. Hada, përshkujem. Me ta, po, po. Unë hazër jam. A i mërë e jështë natë? Pse si mërë e jështë natë? S'pi mërë? Po, i marë ma vonë të një me ta. I kurë në kurë pe qënë? Nesër, me. Anë. As po mërë kësi vjama? Ja, ja, jesës. Ja mërë të. Po, as mishë për me mërë vjama. Anë, as mishë për dhe nësë kur gjama. Që ki bëndësi tash në e rrëjpe më madhon e ma, po tash s'pëdi, tash është të kisha e në, po të cëcjash je burra, po të në, jo, që të cëcjash, po, apë të në, ta masjar je me, se po isha lahan me të qënosh, të e dhe une. Hajde, Martin, hajde i pëmë kërë, hajde. Hajde i lumion për ty, i lumion për ty. Ja, ma shfarë. Ju bo në sens, po di. A? Heq. Alla pa cabib t'ka dal mishë i mirë. Aha. A? Hajde. Alla le koftë. Pse jem jam shirë? O, si e përba sabim të e përbën veja të kam kalëzë. Hajde, Martin, hajde! Kjo një 7.000 të banë, a? Po, a? 720 euro më shumë zbanë. Te e këzosh me djeme me shikë. Martin, ma se jena në kërës të shumë. Së në shë kërkush. Shka po thua, he? Do mishë që të më një farë kofët ku që ka shkoj ba, ma të të mërën a? Uuu, pas të harru, pasha zotë. Jo, bërë nuk ka që... Pret, ani mos Në pasa hetu e hangret. O, baca bib, qërën, gëmë, vish e po të mesi, së thash mos po të hojnë shetë a moca të nëjësë. Hep, gërë, hep, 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 se të pash, bëllë mirë. Hajdina? Hep, hep. Ta shtë nështë ta marë, më bëtë si. Ju për me pasar marë, ty për në këshë marë ti. Po jem su haram qëtu. Ani, ja, shko të esës për vijesh. Hajde, bërë? E pëse në të shku në prezen? A? Pëse në të shku në prezen? Pun për mu, i kom do pun të mija unë, hajde. A çka ta kthej mishin që don? A? A çka ta? Ja li, li. Ashtu kështu po ta më tavon po. Oh. Hajt. A ne të rrit njerë, a zot të je burri mia. A pres ti be Marti. Ti s'po dje morë. Marti çel. Po sa zot, ama të punë. A pa hong sa. Ti s'po dje morë. A ne thësh se ti bol, ti bol. A po po kom bol. A ka anë. Ha, s'ka. E thësh se gjoston. Më lë shtom shefi se smer vesh bi pas asik se. Ua bi, Marti kur ku vjen. Ti si ku, as ti bom njët më njështë, hajt. Hojnë, krejt janë po dhe hajt. Hajt, na familjarisht jemë që shtup. Hajni, hajni, së në vje, o vlo. E di, e di. Hajt e vlo, jam të hongë, shenë lëvës, ka hajnë jëmë të bëjnë kërë. Vala. Ej, në hongë. Ja i zoti je, fort. A, ma nënqë s'ko. Nënqë, e për te nënë qëtë.
punë qëtu. A, që është për më kujtuat kërë dhe të isha me autobus të ne. Shakime moto, shakime moto, shakime moto. Pasa, le marë baca bimi dhe zvenit kjerën, të mësë ki bobe më veti, a? A, të bëse i njau në këta, mësë zhaj, le të përatë fërë. A? Mi njofti njau dhe, onë marë baca bimi, po tash, nuk. Qo dhe? A? Qo dhe? Po, po, ja, pushona, onë, pushona, po. Ja, ki zonë rrugën autobusa, po vakia tash këta kanë me ase, opë cabim. A? Hajte, hajte, zboj gojlë. A? Zboj gojlë. A për pilqen BMW-ja një me? Së është për ti ikon të nëhet marak BMW-ja, kjo ma shumë për rrugoshe BMW-ja. Kësh për rrugoshe? A, në kësh kjo bashkë për... Jo për rrugoshe, nuk o për mangu, pa. A? Mangu. Mangu për dushmukon me vozit BMW. Ma trejen. Po, jo, jo, mirë, mirë. Hej, rëtis të jashtë. Ku? Më së pështetë në kërë, për më gëri. Në ble buka, a? Po shkojo në tej, këtu këta, në zyre, kom një farë punë me ta, një farë biznisë, ja kom një farë sensë, në me losëm, të kalëzëm e sërej këtë kry punë. A në për në shkojnë bashkë? Një bashkë, po vjenë bashkë, që të rriti. Po i njëtë të tonë, me këta më njuhin mungësh? I njësë, i njëtë, i ty për një paqë ma dhë stacione. Edo ty kërkush nuk ta sinërush, mos s'ki centin s'ta ki. Për cabibi, të moj dishkam shëft. Dishkam Era, këtë rrugë, asë në shpesë u më kalzove, dë veta, përshkaj në të shku, usë më kalzove. Dë veta rrugës, nuk u më kalzove, në alë rrugës, bleve Red Bull një pive për vete, farë baca bi, përshkaj të në shku, usë më kalzove. Era, këto si të më pëti, dishka, më shafi të mojë, dishka. Në fund të mërvesh. Në fund të mërvesh, po më në prezrejnit. Rëqë të tjo në përshkaj. Pa në po vjenone? Jesë po vjenti, rëqë të të thonë. Kjerin të mshela. A mi marë shvilë sa që të mshela? A mi marë shvilë sa që të mshela, kjerin? Lëpë të bim. Shtë japë, ja. Bima marë shvilë. O, për të bimë? Po shuj. Në shuj, a më shetë. Ha, që ashtu. Po të jasë, i ka dëmë, ty le mërë t'hin kjerë për në rrinë, zë që... Në kjerë, ja. Pse? Një se për duhon t'ja t'hin kjerë. Rëqë t'u jasë, e zvenur ashtu. Po, jo, ashtu du me mlonë me nejtë, mu mërë dhe... Një sa hatu, bo! Po ty le mërë t'hin më në kjerë për në rrinë, zë që... Në të najtë që t'u më mprit, me shku në shpirë, mës t'u najtë, het, në komsh, nisu. Po ty pse mora më në për milion për para kjerit, me shetit, kjerit. Me shetit që jemi të vishkëll, thash haj tipi me shetit, me shetit, me milion me prun, për i zeme milion me të asfaltë, sa sënë të të buzve? Bash, pse? Ti lipe dhe ma shumë, rështu, sa hura, vish hiti në zyrë. Pasa bib, ftof të jam të mërdhej pa shësë. Më mërdhejsh, kum piri mërdhej të bofsh. Shka lip ti, ja? A, Martin! A, ta provë të zoti, jo, rabi. A, ta provë të zoti, jo, rabi, në traktor të retëman në shmeq. Qështu të mnam? Jo, rabi. Që, biro? Që, ku më ka pru zëti, që? Të të nëmë në? Libra, të nëmë, mu e pu, që zëti për pjetë, hajde, hajde, bën milionat, ti të pushtë. A me qesë së mërdhinga? Aha, stop, që, që? Shushva ma më shëllë i kjerën për i zë... Kaka! U mërdhina. A, shushto kur të banë fokaroja, kur të banë pore, kur të delë... Tomli për mjë pëshesh. A, o Martin Bodolli shëfonë, se këtë në ta ishtë dosh me elon me deku uni, me të sofë uni. Përshat, unë kam jetë në Kosovë, që është në sjebë zotë. Me lastra këtë zohët. Po, sa persona e në? Po, kemi të me kurën të jetë në premë të në veç të në. Po, prej Stuttgartet, ha, pra jo, në jo. Vendët i kitë rezervume, familjerit i kemi. O, kof mirë, bat. Mirë dita, që bërë. Dita mirë. Të më tjeta. Në tjeta, mirë se në gërë. O, mirë se gjeta, ajnë ishë nësha shqilja. Po, mirë, jo, që shka... Apo lodhës, bat. E, ka pak shqe. Qësh po pak arcen? Po, mirë, mirë, te si po ka arcen, a e mirë, a e lodha. Allaj, bat, mirë, bat, qështu hujde pojde. Sabah, më sabah, po një, me një, dë, te, numër jena shqe. Po mirë. Apo keni pun? E, ka pak ka. Apo lodhës? E, ka pak qështet. Qysh po pak arcen me kësi pasagjerni? Mirë, mirë, mirë. Apo të ngojnë? Po, pingojnë ma shumë, pëse na jemi mjë plëcu kërkesat pasagjerve, jo? A, ta hongë shë zemë, na, po për shta ku marrë në këtu. E di ju në mirë, a, i ma që mjë mon e di ke, shka të më thonë o thimi e këtë, e, mërë e basë, në me lodhëm në shtatisë të interesën si i gjaliri, shumë ku më thu për para, në. Kom përnu gati në ketë Evropën, po ka tre mujë, sezonal në shkisha. Po. E di shka të me thonë me uthu, që qërë kom lonë venë, gjithë ka në Evropë, tashma si u bojë që ke falë liberzimi, kësme të kom jetë me shku 2 mujë e 28 ditë, mes mi a zhalit heq, më shëtit në për Evropë, 2 ditë para se me më pakarëcivi a foti, pa. Më këthi këtu, po tashme statusë interesionë. O batë! Hajde, batë. Ju morë mi rezervu dhe biljeta une me një anarkë smet 12
sa hati trejtë nishin, unë 25 minuta sëm shema këtu. Bëllë më bacë. Kallëzëm ti mu e sa kushtitin, qysh kushtitin, kakon, ka shkëni, ku nolni, shka bëni, edhe për parem me së masi, qërë e basë në shtalë marë me thonë, për jo i një firme madhe mëti, se unë ta një edhe babën ty, pita dhe të 7-6 në zgabufësha u thej me atë magën me firme në ju, me babën e ju. Falemderit. Ama ti se ti që ki me dalë knashtë. Plotë kom bac parë shto. Ani bash mirë. Më sotot me këshill po s'ka gol. Parë era baletë, çore. Parë s'ka vlerë. Me rëndësi bash vllazni llaki. Po. Edhe me rëndësi fytyra njerëz, njerëz llaki çtu. Me pas nir. Hajt kallëzoni bash. Çe urdhën çmimuret për iki. Qitoje në qytetet që shkën në Gjermani edhe çmimet. Në Gjermani. Po në Gjermani. Që më në hen, vëlla falë të ka kapat. Më në hen në qenë ja? Po, po, në më në hen në qenë. Per me a? Po. Më në hen në kam i doj. Doj bax ta me një upë, doj të këshurime. Kështë me pashku mja zëndire në këllu. Ha! Augsburg. Edhe në Augsburg, a? Po, edhe në Augsburg shkem. Vëlla bas brishë, kështë pas një hesap me këtë qmime. Falë, bas, ma lirë se me shku pi për zrejnë në përstin. Që nëllë. Nëllë me kam një halë, bas. Ta me shku mi vizitu kretë kismet. Qika se janë një, që të dy të vuglat binoke, ko kurse ko po po. Po nga ka tret dy joja o bat, nga ka tret që shtu. Por e asa nga shqiptar të hekave shumë kur, vesh në për dyrve streve. Në Stuttgart, në Stuttgart e kam qike në bat. Du me shku mi a bobi fasi. Më si të regat t'i ku qkesh atje. Adresën e kam në gjep. A ko taksi aty? Ja, i bjen të fikt për i befasis, ja, për i... Ba, që aty ku më leni mu në Stuttgart, për shemë. Me shka shkojmë të i të banisa, më qënë ju a du të me shku vetëm. Jo, në të lojmë aty të stacioni ku nalën autobusat, më sni aty ki zgjidhete. Ko taksi, jo, boja qësë dorën. Po, ko taksi qësë. Hel, anu edhe hel brun, për shkoj shi. Ka, ka, ja, bas, më tranuot me këtë shmimin. Hel brun, Mannheim, Frankfurt. E, shtu në Frankfurt. Kom qef me shku, bat. Është vani mirë, thëjnë shumë. Bile, bile, na shkojnë me autobus, aerodromi i Frankfurtit, thëjnë shumë i malë, sa ketë për Shtina. Në Frankfurt ka shka së masë, aty, ju ndo në tëri rrugë. Ku pas shku me do këshurim i herë mëti, ata henën, shku në dika u më shefën, unë e pret, meta basë. A nuk morën me vitë, ja? Ju, bu, po pisa janë, nuk morën më lanë, të kërë erë dhe thash, ku këtë, tha kemë të turke me hongër dy njërë. Ishin knoz, vala të hongër. Basë, a buj me marrë me vetë, jo në qëta? Po, marrë me marrë me marrë, po kemi balë sa dushë. Bacë, muë mi rezervën pa humbër këh. Sa vendet duen? 27, vish pak basë, se për kalla blakina. 55 cupa. 55. Du me marrë komplet familjen tem, qikat e mija. Na shta ju thu një bashkë mi avon me një vend. Një autobus, një basë, nuk kom qef mu përzi me kërkën. Me ka krejt familijës tamë, kësmet, unë e dumonis me shku për Gjumuni, kalëzohë një 2 muje, dy shka s'du mu këthimu. Për krejt më garit e 55 bileta që aty. Nuk jëmë të dveta, i të më po që s'po dveti për shmim. Jo s'po më veti se e ki shmim e ndorë aty. Po falu basu, vish me thonë, a po të qëj që ashtu? Kë, që s'ku ka shmim? Shmim e t'i shumë shmim. Lira, shko ki që na këtu në Kosovë dhe rrugat ma të vogla me shku atje. Bile biletën me pas ma lirë. Valla ba të halal e ku. Pashva zotin po, po përsta o pas i një pit në letës që. Se Allah më t'ja këshim në ndrymin. Mirë mi gjabib se i në pak loknave. Për do të një nërë, sa vendet të deshtë në ty? Basë më t'kaltëve, 55 vetë jena në. Sa vetë, sa vene i ka autobuzë? Ka autobuzë 85 ullëse i ka. A, në që ato me 85, unë i paguj krejtë. A më në jena 55 vetë. I paguj keq të rëkon s'du me po aty, po du mu anu në për autobus, po du mu koni jemi personal. I që problem. Mos më kuqit, vish me një karik në unë një kosh, me pos ven për masë. Unë me plakën tem shtrina për masë aqi. Ok, autobus ja yte, a më du të me pagu 85 bileta? 85 i pagu, obata, më du me të pagu edhe 5 copa në 10 bakshesh një përdu. Për qefim të shku, për zërshim të shku, ishë Allah kosh të bëhet për zërë. Tha dhe bërë këne eksi pupull, koja në unë në unë për banë hëfa, në për stacionat trenit, ngoj anin, ngoj knina, ngoj anin, shu qërë u bërë dhe për neve mirë, e isha Allah vish për të mirë fitujna, për parujna. Shë kime bërë basë, me në dyonë qështë. Po, po.
jam tip emocional, në bashkë këtu herë kohë. Kësha shumë po emocionoj se mi zabim. Jam që shtu i bashkë me botës. Në është edhe pak plesnija. A gjami i u bëshë me bo. A gjami a plesni? Dyja të bashkë këtë plakë është e, bo, si thmija i ri. Herë nështë si, bashkë më shumë zizatë shumë. Bo mi biletat gati, unë t'i api parët, që e bashkë. Se në është të zbisën, duhet që në takëm qëtu. Që e bashkë, për mu parja s'ka vlerë. Parja letër, ki po që ti tash këtu, unë tash kënë të ti. Nesë shkon dikon qëtër. Që shtu i thisha dhe një vlave ta Martinit, po kura mi thonë. Ta shumë me dhe u bo rishtë. Që e bëgjabi biletë atë i kime në vend, mas i keni me otu bashkë? Sa pare duhet? Që e për ti logaritë e bëgjabi pësë? Ani, bë një sërështë. Që? Ha, mirë. Krejtë të të më gjellon së tashë? Po, krejtë së tashë. Masi i mure biletat i falu. Që moj që të bas, ishte dhe pak. Ishte dhe pini kafe, edhe i bon të falja babës tonë shumë se kom pas jaran. Shumë falim dhe. Edhe e kom halo, po qështu, aj me biznisit veta. Unë ta shu kope me dëshë hek një zdjedin. E shqipta një falë gjys kalli. I bon aranët mirë. Shtu janë krejt biletat, ha? Falim dhe shumë i gjabi. Bat, para se mu qungo dhe njëherë po, për veti kështu. Pi ku i du të mu nisule? Në cilit vend, unë du të me dal me prit. Me këtë familje, që shakon vetë se kësha pas problem. Po, po jam me këtë familje në ftaft tash dimën e... Na nisë mi pi Prizrenit, e kemi startin, ama krejtë qytetet e Kosovës mundesh me vipë. A? Po. Mu i me tolle edhe në Firizaja? Po, edhe në Firizaja. E, po, su, po mirë të kaka, pro. Po, po. Në pas ke pështu. Po. Se valha, ko gjohu dhe gotë me orte këtu më përzëren, po. Dhe më thonë, edhe një herë. Po. Që do shë apërshkru në batë. Po. Si të nisëm na pi Prizrenit, ka jam unë. Na vazhdojmë drejtim për Prishtinë, ka Suareka, kalem. Po? Edhe po duje, vazhdojmë edhe... Pa duje. Po. La. Ha! Mirë. Po, tani, mas pari në ollin Mënhen. Po. Augsburg, Ulm, Stuttgart, Heilbronn, Mannheim, Frankfurt. Po, Frankfurt. Frankfurt kësha posë qëtë më nejtë në një obile. I që pa problem, Gjabim, sa dënë të? I lo familje në në kaminhenja në ka, pa që të një është. Me klima, me keke, me nxemi. Krejt, me klima, me nxemi, autobuse, adikime, standarde europiane. E, bas, me të vetë edhe të shkabre. Hajde më gjemi. Në është tani me lozëm edhe ti s'ti interesën, po... A më nëshë manon pak në Kroacije, bas. E kom në për historie që të në Zagrebni. Në kalem ka Kroacija, në Kroacij bëjmë pauza. A, ta hëmë kësha zemën. A më nëshë më mënon për bas në Zagrebni. Ta këshyja kanë rruaj vena o bo të vdila ju e hejma e bërë, a ki vakë me ta kalëzu shkurt. Ame, ame. Nuk e zgati shumë, mas shumë të një sahat. Jesë, ke zgati që ti, ja. Ha! Një sahat, ta kalëzu një farë historie, qëre bërë që për tëmë. O pa të më njës me e kompost një farë dostione, një farë piktuaj për Kosovë, zëjëfi, zdi, a ki një për ta ju, edhe në kongë bile kam pasit, hepo me një farë autobuzi, hajna unë një kosh, ata shkije, shkina, platati. Veç unë edhe ajë shqiptarë aty, erdhe konduktiri Mileqa, ty vezdi. Këm haro, batë, ke i puni ko 43 vjetë, 3 në konë, po të foqishëm, qërën, i rivim, thotë, thejvi tigën mja nëllë, përbishti, e nëllë, që është të menej shumë në. Edhe, ty ba unë jam bona. Po vërrejnë është i zhvillumë, kërë e ka njeri? Ketë moskë e jam batë. Edhe, unë jam bona, saj pat mi pagu biletat, po të kalë të drejtë, po unë i tharë, më si paguj. Me si akojnë anë i që kënë heqë. A shko kë, ju njërë se në tërë me marë. Shku më basë për i dore, valoj, për bukë ngujë me punu. Hepëm në autobus, mes me zgatë ma shumë, s'ka valu pa kërë konduktiri, parët në bileta, unë një alash, atina duhës të temë zifë, të tërë, me si e. A i mu më thapi abe, më skorit në thëmë, me si e, e tu kapëm, ha hu, po mu më kishë pas në olej. Parët në bileta, më kishë pas në olej, më kishë pas këthy heqë, pja ku bo me kryzive, ta, s'ka pas për tu heqë. Si ti ka qipu, ton, plabam, kur ka o shoferi, 2 metra i kohë, Manoli, hi, tërë më bo, vazhëzhe, bre ku i, e kësh pasi për mi një shkavit, i më shejke, bre me një qodër, tre, ta mërmendja, s'kën dërbi. Ta për s'ka po, Erin Zifi, ta për s'ka po. O, loja, bas, për t'ka dhe drejt, unë s'ma ka dosht, kur me Himburg, s'ma mojke, i thash atje për shkon, ta për dësht edhe desh, a ju rasë në burg,
Unë pëtu, va. Ta përska po ajri në zefe shumë. Po janë mule, valla, se... Po shka me botar, shpyrë ti jamën. E, qështu? Në së dobe shte që jalë shumë digui po. Po, të hajtë, bacë. Kryesori, ja, aja konga za gripit unë tani këm paston ati të shkru si ketë unë. Se unë që të ju më konë mu. Po, po. E këm pas shkru ketë. Po, përrije që e konë. Se lëmë i bëmë bëmë shumë. Falim dirë. Për të mirë po fshë. Hajde shimi kur të thënë atë. Ja, shimi, ja, në për shkrej drejt në aftë për stash. Po, herë të më gjabi. Herë të më. Ka ku, alo? Ja, pa tja, e këm pagu në ati, është porë, biletat i kam, herët vëllë, nuk ka herët, sot ishtë 18, njësër i 18, ashtë të këtu mua, na e fa punë të rëndësishme s'kam. Hina autobus, shtrina që aty, i thiri familijen vinë edhe që, ja, pas më shakve, po këshim mangë multi mua. U e nja, unë këtë mashtrus, po që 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 mi dha pare, se shumë probleme ta. Po, mirë dita. Ajde lodhë. Ja, jo. Ajde mirë. Po, mirë, mirë. Si, si ka lutë shakë, no? Mos luj, hesh, mos luj, hesh. Am lodhë. Ja, ka pa kërë. Ajde mirë, jo. Familjen e vete. Po, mirë, mirë, jo, si ka lutë. Mirë, po, shumë zotë. Ajde lodhë, ajde mirë. Hajde dorë, da, shka muj me një mu. Ajde krejtë, mërë. Po, mirë, mirë. Ata me gjallarëme. Po, mirë, mirë. Te si të njohë, po, mdopet mu. Shok e kujtimit jam unë. A, ne, mirë, mirë. A, s'pët kujtona, ti ma shumë nëzyre, ma. Jo, bes më karonë. Se ka moltu në me atë moshë, nësë unë jam nëzicër, jam. E ka moltu më të tërënë me ju, ma. Se po, unë një kujtimi me atë asë. A, di shka dole unë? Hajde, unë, ma. 044-128-076. A, këj numri zyre, së këtonë, është këtonë këj? Numri i shefit, anë. A, i shefit është. E i Gjermanisë ku ka 049-176-25-25-49-39. Kush le imruat atje në Gjermani? Po, janë ata përgjithësit. A, janë atje, a, po, janë atje, a. A, po, mali halash ato linje që shë keni pasur. Po, po, linje atë po, pa tjetër. Të, me dve dishka, dhe se nashta sështë rane më rrasë. Jo, e veqër na. E, a mos ke baca bibi një e me këtu, a pësë pëdija për një bacën bibi? Po, ke një onë, kem pak ma herët i murë. 55 bileta i murë. Ha? 55 bileta i murë. Sok! 55. Qysh pa 55 bileta, tja i tranua, qysh 55? Tha krejt, shpine, krejt, ko e shqit, tha ka me marrë me që në Gjermani. Aha, ka do... Ku? Në Gjermani. Ja, ja, në Lëlqin ka fondë, se jo e marrë një linjen edhe për Lëlqin, nështë o konë të shku për Lëlqin, ej? Po, po e marrë linjen edhe për Lëlqin, po a i pagujti për Gjermani edhe... Qysh pa për Gjermani 55 bileta, marrë, a i tranua, shkaj të bote, ja? Edhe a i... A s'fate ku mi shqit e të bileta, vish mi ashtë të bëzbiba? A i pagujti 85, a mo tha 55 vjetë jemi, po përsh dhe rast... Aj, ku për mu, me pos ma tepër. Oj, ai kam do mutra, do vaznia. Oh, po bre, sa e di, bre. Ku ku për bu, bre. Po jam për sa të kënaqsh me kret një atë. Po na holë dreshit të kënaqsh me mbac bib temi. Ç'ish marr 55 vjet për Gjermani me shku. Po. A na muren shof me kit liberalizim viza, o bre, na kajte nonën do me na shkatrru do në masë. O mo bre çore. O këta këj ka, ja ka njësi ka marrë me djemë të mizë, me shika të mizë, me fmi të bijau, me bija, me këto ka do mi marrë, vishë pëse u bo liberalizim i vizau, u ka do me hëngër dreshi më ardhë, e me na të zonë vend, për kohën e zotit, ko me na bo këtë Evropën, ko me flishë kur të vjenë. Bash mirë, duhet me dole. Jo, ma farë mirë, për ishala të vinë, të ishala pëse, se s'me merë me shumë shpetonë të i për në kohë bash mirë. Po na krymë shërbim e transport. Po jo bash shërbim, ngëm. Pa u brebat sabib, shka do me lybre ti marrë, tje se kime na përzizi venë, ka me na dopi i grave, e ka me na shkatru e lypë mi bon hizme. Ngon, me dve të shka me gjithë. Hajde urma, a përdu që dhe ti me rezervu në e bilet? Jo, ma, jo, ma shfar biletë, une biletën e rezervaj, po në rezervaj për më shku më dhëtu për veti, me manikën teme, me shatsin teme, po a kishë mujt me po të shka? Veç urma, nëse mujmë, pëse jam? Me ase, me anëllu. Ja, me anëllu nuk mundëm. Ja, pa, pa. Papa në dhe, nga pasha zotën, sot i ka pagua i bileta, double t'i paguj unë, vishë mos t'a i bjenë Gjermani, o, nuk është një, për më vjen keq. O, ka me na fli Gjermani në baca bibi jemi, o, pasha zotën. Për më vjen keq, nuk jemi janë si kompanije që marrin pare për mi këthy ato, ja, ja, ja. A i ka rezervu biletat. Po, vishë mu imi të makuajt në onën, po t'kallëzoj. Po, më vjen keq, s'kam shka më bon. A, baca bibi shka më bon, ku i shoj martashun e 55 bileta i më. Po, ta hongër dresh që i gojnë, po ti ku ke majzi si baca bibi jemi ku ke mërë, po ti ku ke... A, shash... Pse? A, jeni tranua, ku një ka të... O, nuk ju marrë në Evropë, o, demela jeni ju. Qaj se s'ka punu në Kosovë, a i s'punon asë në Gjermani, asë nuk ka asë drejtë punë, nuk e di shka në të lypë në Gjermani. Gjermanie për te Gjermanie kini shtu me hongër, me pi, me shpi, pa shera, me porëm, me tanat mirat e Zotit, vish rrini shtu prizat Zotit, mus të hadin Evropë.
bërdreshi e hangër të gojnë Albin Kurti që ne ka liberalizu shto vizë, jo rabi. Anullo me vlatkam, që sa dush po topi, pasha, zote... Ja, jam vjen keq, por e s'mu një mor, ja. Ja. Ku është kujtimi? Kujtimi nuk është tu. A so këto, a? Ja, nuk është tu. Au, Martin, shka të gjëtë se koma të atë zonsh. Ani, pra, na falë, na bahalal, thënë shtu më zderhish. Ka lëfë shmirë, hajë, në ditë e njërë. Au, bacabib, shkambone, au, bacabib, shkambone. Oj, non, bre. Këta krejtë shpija kukan qësi. Krejtë shpija kukan, kuku është kam gjëtë me ta. Të cili pas këmë e hypë të që këj bordë, ja? Ja, ja, të këj kuqë që këne me shku. A të i kuqë? Po, a. Po. Anë. Tu ka kaj malë? Po, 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 po. Na foka që i paguva kretë biletat. Po, po, kje venë për keti. A, po, po, që shu. Hajtë bat, po prim për porë. Hajtë më gje. A, kësu, e kësu. Tlash, ma në fund. Ko, shka tu ka ka gërë biletë. Iron, tu ka ka. Ta shpja u di. Kështi e ku kam e këthi ven, shpinën venit tënë, po shka me bosh i qyrë për qepe, ko. Mu isha me gjithë punë në zvi, po, a? Po, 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 Mizabibi, ka? Ade ki komod, ku pëtë më urë, Mizabibi? Ta këshirë njerë, o, mashallah, mashallah. I ki me ta në akushtet? Super, tu kaka. Ja, unë e për para, unë, po. Po, po, po. Që tu po urës në njëherë, që ku i kam këtë biletë, po, këti kam? A, ma ti që e biletë? Që, edhe ma dhanë këtë farë letërën ka këra me uhtu. Po, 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 po. Mirë, vëlla, basë i pasë një parë marak, që mikrofonë, një dë, një dë. Po, po mu isha me kënu këtu me doshtë. Mi qabib ti ke bërë rezervime. A? Ke bërë rezervime për... E, Stuttgart, që basë, Milhen, Mannheim, Augsburg. Këtë qëto qytete po du mja se... Këtë, a? Me vizitu. Po, po. Po, valla ba. Sa bileta i ki bërë? Po 85 venëm, tha i gjolli jën këtu. Po. Unë 55 veta jena, po këtë e këmë pagu, jemi, tamë. Këtë, a? Këtë, këtë. Ban, ban, ban. Ti mundesh më të kudonë, kudonë më nalë. Po i kom dothmi të bia, vëbat, kanë qef mua në pra autobus, tash kur ta pagu i vetë, mo, apëtin. Po, po, qa. Orë ti këmë dhonë, te qkoj ma qiu, kurs këm qef, më tërashko. Ja, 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 ja. Por që ta e këm... Ku do na munal, ku dush muna, e këtë është të jyti? O, kry. Kej, për staj këm morë këtë me veti batë. Po, va? Me buk, me... Shka me buktë. Po, po, rrugalak. Po dhe? Fasht t'i kom. Nuk ha shumë batë, e prishi ka pak që. Po, a, mje shumë, mje. Dy palti gjonë, i mora kësi matë furë, tri i shpecin. Ta pështit. Po, po, po. Nuk bëj trusha, po edhe në bofësha unë e kom pagu, i fshi i vetë. Ka, fatë mërësine t'i kini për neve. Ha? Ka, fatë mërësine t'i kini. Ha buk njëherë tani, ne bje ka një kofë të i të bëndë qoj. Po, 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 po. Kallën patë, kallën se du të mundëzhe e pak kë, te i sot pasit. Po, po, Mizabib. Bismillah. Ha. Po, po. Ti i ki biletet për të parit, i ki biletet. Ha? Biletet i ki për të parit. Po, e di, po. Po. Ki ku? A? Ki ku? Për shka? Për shka? Alo nuk ka i pari? A një shka pa që është i pari, nuk po du me nëjë qëtu. A i ku pagu i jam jo, o pa? Nuk kom qef me mëzon një sahoti me një anar në Kosovë, asë në Kofijo. Gjithë kom pos qef me kon i pari. Po du pi kejtë Kosovorëve. Unë i pari me shkilë tukë në Gjumunisë. Mas mi e kejtë në dolinë. Pes parës ja. Mi qabib. Mund është ti me ardhë me 31 në bashkë gati për munit me të parin. Ja! Ja! Po, po. Ja! Me 31 që nuk vi, unë e përstaj e morë së 2 për para, i këmë rezervu biletat, so thatë nuk është ty në pazar, bukën e këmë marë me veti, këtë që. Me ka këtë, patë legjona të, unë e që të rri. Ishtë ashtë i thirin telefon në familjë njën, ishtë pak. Alla, nga nëm, heni lonu, flok të këni prej, anë kovak,
shkoni prini me flok me ketë nëresh në bënu goti, unë e rezervuva autobuzin, për ketë juve. Këthirni edhe bijat, mutrat, njipat, misat, kretë. Komplet, komplet, një autobuz. Kismet për t'i shkoj Martinit e kretë, vë aty në Krabelaki, Shajkim, të ketë, por rinë, ka, mas pak ka 5-6-10 dit. Kusht në banë muhabet, ma shumë rinë, ma shumë, po që e shumë i që nëjë, sa në dollë. A u kry? Haj, të rrëth e autostradës për t'ni. Por, më në tëne për kulicën, me traktor, dilin të aty ju qek me këshuritën e këthejnë traktorin shpe. Aty unë me autobus vi ju marë. Haj, bat, a pe kohë më zihë? Po, po. Shtëpia e buzqeshjeve, Dini Dent. Një hap tutje në teknologjin e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zirkon e Max Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve, rentgen digital 3D. Implantologi, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 sala të reja, këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist. Klinika dentare Dini Dent.